Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Ja çfarë ndodh sonte në përputhen Prime. Sot do të jetë një Prime i mbushur me shumë emocione dhe të papritura. Një nga temat më të nxehta që do trajtohen sonte do të jetë debati midis Fiorit dhe Melikut. I nisur në javën e shkuar, Fiori dhe Meliku do të kenë një përballje shumë të fortë me njëri tjetrin, ku nuk do të mungojnë tonet e ashpra dhe ofendimet midis tyre. Kujtojmë se nisja e këtij debati është një ofendim i bërë nga Fiori disa ditë më parë në Brapasken. Kujtojmë se Fiori ka ofenduar Melikun duke i thënë gabel. Në një nga puntatat e kaluara, Meliku është hakmar ndaj Fiorit duke i përmendur asaj videon intime e cila kishte dalë për të. Diskutimet do t'jenë të nxehta dhe debatet do t'jenë tepër të forta. Gjithashtu do të ketë një debat midis Lauretës dhe Brunos, të cilët kanë patur tepër konflikte kohët e fundit. Në fakt, Laureta ka qenë konkurrentja e cila ka shprehur pëlqim ndaj Brunos dhe e ka ftuar Brunon në takim 4 minutësh, por Bruno pas këtij takimi e injoron në një farë mënyrë Lauretën duke u shprehur se ka dëshirë të vazhdojë njohjen e tij vetëm me Florianën. Flitet se Mikela, e cila është një nga konkurentet më të përfolura për takimet e saj, më në fund do deklarohet për Erionin. Erioni si fillim nuk e mirëpret me shumë entuziazëm këtë lajm, por me kalimin e kohës do të gjejnë gjuhën e njëri tjetrin.